Kur jam ka marrë policia, kam pas 5-6-9 vjetë më shumë. Nadja 20, 2-8-9, 3-13. Të nga sende të këshia në i kam bo, dhe i që edhe me tigore në kanë sur. Ne kemi pasë dhe klientët që në periudën kur është përdunuar nga forzat paramilitare, ka qenë mosh 9-10-qare, 12-qare, 15-qare. Target kanë qenë, sidomos vajzat e reja, nga viti 13-qare dhe njërë. Lufta e Kosovës pasoi luftën e Kroacisë dhe të Bosnjës. Të trija këto vende luftuan me të njëjtën armat, polici, paramilitar dhe vullnetar, ata të Serbisë. Përveç krimeve të tjera që pësuan shqiptarët e Kosovës, si dëbimin nga shtëpitë e tyre dhe deportimin për në shtetet fqinje, vrasjen, masakrat në përtër Kosovën, forcat ushtarake e paramilitare serbe, pas lan edhe shumë shqiptar të përdhunuar. Kjo zonë që atëherë nuk ishte më shumë se 15 vjet, tregon se si hynë forcat policore në shtëpin, ku ajo dhe familja e saj ishin strehuar dhe morën atë për ta dërguar në stacion të policisë. I polec, me sytë katër, i ka shtrujnë familjen për toke, pasu të një mendivlit kërkosh, pasaj ka hinë në dhomën e djolit minqës me grupë, edhe atë së më ka gjithë, së më ka pa, ka i në dhomë tonë, ishte diponora një e 30 e natës, ishte të marru qera pa, në vladë. Ishtë në kartë? Edhe e lypina unë atë letër njëftime, një akotë. Më tha hajtja dhe t'i bemarit të njëftimin, më thash nuk ka. A ti? A ti sa më? Ku pa që qikën? Ka pak me nëmës, të nëmës dhe ki kujti shumë se la. Ka api revullën, në dorë. Edhe nëmës s'po me e zama. O murë pia t'y jetë. Në qitin në rrugë. Të shkur rejthit rrugës, ku më këshirë paka shumë, me të mijave që shumë jam morë revollën edhe me vra, me revollit tina, po nuk kom arritë. Qëtë rrugës të shku më ka puhtë. Diri se ku më shku atje, ju kam bashkan gjitë edhe tre tjerë, në stacion policijës, në podronë, ta një aty më kanë dishë. Edhe kanë fillu punën e vetë. Masi më kanë ndeshme, kanë lirë të urtës mas shpinës. Të një mund kanë vazhdu të të katërit. Kom nejë dy të jetë atë. Nuk maj. Ka shumë, pësë më maj. Ka shumë. Ndërsa, një zonjë tjetër, nën e tre fëmijëve, dhe bashkë me vjerën dhe rreth 130 të tjerë, që mbaheshin në një shtëpi nga forcat paramilitare ushtarake serbe, tregon se si e ndan atë nga fëmijët e saj, dhe bashkë me 50 gra e vajzat të tjera i dhunuan në grup. Ajo madje ishte plagosur nga granata dhe gjakonte keq në kohën kur edhe është dhunuar. 20 vajza të na i kanë morë, pa të ka orë vihra, kanë orë kretë grotë, kanë piskitje, nëma që janë me thmi, lirëna i se i kanë thmi. Ato ka ngoni shuqje, ka thonë kjo është të mi jam, kom posë që i kene bukull shumë, një veti ka posë. Ato i kum vesh, do të ishat një shuqje, se të mi asë kumujt mi gjithë, herën e porëm kanë shumë. Po kena nejtë me kryen dhe e denura në shtatë, me masokër, me të rejhne, 20 vojza me kanë morë. Ato mu nuk e në kësu heqë, ato i kena gjithë për vënore të mëta. Dita 5, ka o konë të mirë majë mëllë i jetës të. 130 vita i në konë, 50 vita në ka ndonë në këpratje. Në të fatim që luane, më utra jemë, nusja vlotë. Në da të mu, his në galën bëllë këna mërtit, këna piskit, këjtë me thika në ka ndeshë.
Era duke fillu dhunimi 3 orë. Dhe më nuk e kërna ditë e që më vedijem ka u se gjinim kërë pasë. Janë i takurin hi o hi vjerë, janë i krejt në kanë më lëmë. Kanë më nuk që suje kemi vdikë që kena hollës, më kanë morë në kra. E jako 14 veqore, të i kanë gjithë në bunort vetë. Gruaja tjetër, që tregon pra që ka përjetuar gjatë luftës, thotë se si sot edhe atëherë ishte gjyshe. Por si pasaj, mosha nuk luante asnjë rol para qëllimi që kishin ushtarët e paramilitarët për të përbuzur dhe denigruar deri në maksimum moralin e familjes shqiptare. Kur na kanë shtinat në Romi aty, pes me një femen, të bërti të peskone. Sa në feshën mamë, sa në freshën me fiksa. Dhe me gjësë. Që është... Qika treja nuse. Kaj që është... Në jeshtë kërë bu me gjësë. A që ka një fa, ka dëni shtashë. Ka me shku të një nështë të të përgjak të atë shkime. Shumë ko pas përfundimit të luftës së Kosovës, disa nga të përdhunuarat e luftës, ndodhin e tyre kanë varrosur thellë, me shpresën se askush asnjëherë në jetë nuk do të arritë të kuptoj të vërtetën e përjetimit të saj. Ata i friksojnë para gjykimeve si në familje, po ashtu edhe në shoqëri. Mentaliteti i cili mbyll në hark çështje që konsiderohen të turpshme, edhe atëherë kur ndodhin pavullnetin e tyre, nuk guxojnë asnjë formë të dalin jashtë mureve të shtëpisë apo edhe dhomës. E tërë kjo nga frika e gjykimit të familjarëve e pastaj edhe të rrethit prat që ajo ka përjetuar. Disa të tjera kanë provuar të flasin me familjarët e tyre për të lehtësuar sado pak barrën që e bartin, por jo gjithmonë kanë arritur të mirë kuptohen nga të tjerët. Kur lidhet çështja me seksin dhe seksualitetin e grave, gjithmonë tek ne është një tabu e cila në fakt shumë pak flitet edhe shumë pak është diskutuar, edhe për të mos thënë që edhe kanë ekzistuar pak mekanizma institucional që ja ka bërë të ditur familjeve, sidomos të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës, që kjo çështje nuk është personale. Në shumicën e vendeve të Ballkanit kur që është zhvilluar realisht lufta, përdhunimet apo dhunimi i grave janë pjesë e armës të cilën e kanë shfrytzuar gjatë gjithë kohës armiqët. Do më thamë, në këtë aspekt konsideroj që për shkak të pozitës sociale që kanë gratë dhe vajzat në Kosovë, kjo çështje në fakt është mbyllë prej antarëve të familjes, qoftë bashkëshorti, qoftë nëse është vajzë, do më thamë është mbyllë nga prindrit, për shkak se në rend parë nuk kanë ekzistuar mekanizma institucional në rritjen e vedijes familjarëve që kjo çështje ju ka ndodhur dhe shumë grave dhe vajzave të tjera. Pse nuk kemi shpallë qysh në kohë? Ne për ata, unë e thamë, ne jenë fajtore. Dhe të rastet jenë fajtore. Pse ne nuk e kemi publikua qysh në kohë? Kjo jenë, mund kështu më ka ndodhë mu edhe kur të adionë, kur më vujtonë, kur më përjetonë edhe dhe të adinë krejt buta. Po si mentalitet e juni si kemi, na kemi lanën që është jetë në bybër, o më stadin kjo, o më stadin na, jo, o më përqesh kjo, më përqesh shaj, më fletaj, më thot kjo, pelan me krytull të thmin, pelan me krytull të familjen, pelan dikan, edhe ma zëte e kjes teme dhe tjetë një pike keqe, e kështu për këtë gjana që kem na këtë far mentaliteti, për këtë gjana ma shumë kanë me të sene që është jem byllur. Se kjo është dashtën, më qitën qyshme një herë mas lufte, e me thane, na jena herojera të vendit. Jo jemi të rëprume të vendit, se faktikisht e njim vetën të rëprume. Faktikisht e njim vetën shumë një pozitë tëllët, se s'ka më kërë shkanë me ullët. Nona e dirë, me nona në konfor pak ma shumë,
Po të e kanë pa dhe vese, unë e plesë, kanë pas shka më në vetëmë. Kanë lypë më anë ku, me fullë, në jashtë shpisë. Po nuk më kanë lënë. Ju se nuk banë, ju se është marre, që shatë kanë dullë, nuk banë me fullë. Edhe mu kanë vetë se nuk banë. A të ndë kështë familje? Jo, li vëgëll e dilë. E më ka thonë dilë për shpije. Shka ka dushë se pëse s'ki prenu me të vro. A shku mu më prenu me vro, thashtë që së më vro ishin. A mu ma qef kësha posë, tu më këshin vro, ose të më këshin një krytë, a një dërë, a një konë, se që ka ndëllë në trupin temë. Mizuria dyfishohet atëherë që krasë dhimbjes tënde, shtohet edhe ajo e fëmijës që e ke lindë, e ke rritë dhe e sheh e dëgjon tek dhunohet në mënyrë më të keqe të mundshme. Kjo zonjë ka harruar veten tek e kanë dhunuar, njëkohësisht me tri vajzat e saj. Kur kanë ardhur forcat e tehnika që kanë hinë, pas vetëm kujtohen kur kanë hinë në barë, edhe i kanë qitë maskat, edhe i në kanë në marë në gjithë. A dilë një jashtë në qohë në tyne. Tha ta të ishë një zazë në pole në sërbesht. Kemi dalë këvejtë. Qikët kanë piskat, djelë ka ku po shkojnë. I thash kërkon, kërkon, në thash veç të se kërkon nuk jem të shkojnë, kanë dhëmë. Ata në kanë marën, të në matritu, në kanë shtimë për drone, në kanë bëtë shmas, në po drone, shpisë. Qëfar moshe kanë pas vajzat atëherë? E madhja 20, 28, 30, 13. Edhe 13 vjeqare? Gjatë mënë, vizdan i saj më rrenë, në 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 rrenë shpisa. Se asë vetën të këmë, Kajtës në të në kajsat sata. Se dy vajsat e në baje në komnatë, në baje e rrëshë. I mitër. Me i... Edhe në kanë marë... Edhe në kanë që u në kanë marë ku në kërtë kuade. Sa ma i rriqe është personi, aq ma i rëndë është edhe për jetimi traumatik. Kjo është si një regullë, shamu për nëzamë në qovë se një vajzë dhe re, ose në adolescencë, ose para adolescencës, aqë ma tepër dhe nëse nuk kanë një përvojt e maheshme seksuale, në më thonë trauma është shumë ma intenzive edhe është traumë e cila shumë vështirë mund të rikuperohet. Në anën tjetër, edhe përjetimi traumatik, i cili është një reagim ose një përgjigje naturale e një njeriu të shëndetshëm, i cili paraprakisht nuk ka pas simptome, varet prapë se prapë nga personaliteti i cili është atakuar. Pra, varsisht edhe prej personalitetit kemi edhe simptomat e ndryshme. Dhunimet e lidhura me luftën dhe krimet e tjera të dhunës seksuale dhe torturës u regjistruan qysh në fillim të viteve të 90-ta, ndërsa janë kryer në një shkallë më të madhe gjatë luftës në Kosovë në periudhën e viteve 98-99, ashtu siç dokumentohet nga grupet e grave, nga NATO, nga Human Rights Watch dhe të tjerët. Shumica viktimave ishin gra dhe vajza, ndërsa ka pasur raporte edhe për përdhunime të meshkujve, edhe pse në raport me femrat, ky numër është shumë i vogël. Tani për tani dy raste janë lajmëruar, këtë e di me siguri, mirë po jo më tepër, ende është tabu edhe më e madhe se dhunimi seksual që ju ka ndodhur. Grave, tabu më e madhe është e meshkujt. Shumë shtire kanë me folë për këtë qështje. Një zotërie që nuk është i vetmi që ka përjetuar këtë tmerr, fletë për herë të parë në jetën e ti hapur për gjithat që i ka ndodhur dhe ka parë gjatë luftës në Kosovë. Në kanë morë policia, pra militarë, në kanë quë të Prishtinë, të stacioni i policisë në parkë, atë pak në kanë mojtë, Për atyrit në kanë shue, në kanë morë tjertë. Edhe në kanë shue, si që shuit për para, Bora Ramizi, në podrom. Atë edhe kish pas dhe kreve jetë aty që i kishim vendosë. Në kanë mo apet,
Dhe kam bërë të punat të punë të këshia. Sa persona keni qenë atje? 4. Veç ju 4? 4 i nakonë. Kishë poshë dhe tjirë, po ata i kumë njështë zonat e tyne në tjetër venë. Edhe aty kena nejtë dheri në estet në Sava. Të nasën e të këshia në i kam bërë. Dhe që edhe me cigare në kanë susë të vena, për përmenim penisë ato senet e moshlit që në kanë susë me cigare. Që s'kini më bo mo marloni as me gro, as me ato, as... Jena orda pet një grupë, i kam pru edhe dopo, nuk i kumë po sa jenë konë, sa vetë jenë konë, me një këmbë, jenë dollë, kanë kërësi dikush për jashtë. Jenë dollë, kanë nga, na dojshin me ikë, po një erë, la petë, s'na mërë ke menja me u largue, për aty, se të ishën mësë për navrojnë, kur për dollë, ma një se. Qashtu që vishin, shkojshin, qashtu na bëjshin, senet pahjeshme. Kënë baba me djollë. Djolli tina i shkojnë ka 17 vjetë qashtu. Provokime bëjshin qashtu. Djolli me bo me flejtë dhe me bo që të sene mi bo. Se na kemi jo bo apet juve qashtu. Po edhe ju keni me bo nërë me veti. A veç ju kanë tona i kanë detyru me bo? I kanë detyru e. Ky zotri edhe sot e kësaj dite ka probleme të shumta shëndetësore, si pasojë asaj që ka përjetuar. Por, fal medikamenteve dhe përkrahjes së gruas, arriti të i kaloj të pak të ndonjë ditë për të mos i kujtuar gjithë ato që i ka ndodhur në luftën e fundit në Kosovë. Qëllimi i tyre në mes tjerash, që është përsërit e disa raste, ka qenë që duke i shkaktuar dëmtime edhe organike, duke i mshuar me mjetet e forta në organe gjenitale, që edhe në aspektin seksual që ti pa aftësojnë për të ardhmen. Intensiteti i traumës tashtë, sidomos të rastet ku i kanë detyruar që të bëjnë marrëdhënie njëri me tjetrin, edhe të mashkujt, ose e kundërta, atëre intensiteti i traumës është edhe më i madh, për arsye se në të njëjtën kohë e kanë shfrytzuar, pra po them, edhe atë aspektin tradicional shqiptarëve sa është e vështirë ajo që të bëhet, ose të detyruat para antarve të familjes. Është shumë vështirë një person të tillë që ta rikthejmë, që ta rimarë vetën për qenë i aftë, për nga njerë edhe për aktivitetet e përdishme, e të mos flasim për atë që quhet jeta seksuale, e cila të këta persona është plotësisht e shkatruar. Karakteri përdhunimeve të kryera nga forcat policore, ushtarake, paramilitare serbe, ishte politik, hakmarrës dhe kryesorja poshtrimin e shqiptarit në aspektin moral, aspekt ky që konsideroi i shenjtë për ne. Edhe pse në numër shumë të vogël, edhe mashkulli shqiptar nuk u kursye nga barbaria armatës, policisë dhe paramilitarve serb. Pavarësisht përjetimit, kjo çështje vazhdon të mbetet vështirë e diskutueshme. Është më e vështirë për shkak të vetë mentalitetit edhe ndoshta të themi shoqërisë patriarkale që e kemi, e disa normave morale e trashëgimi që e kemi, është më vështirë, jo, por jo vetëm edhe të ne. Në gjithë rruzull në botënor është më vështirë. Po vetë fakti që ne kemi shumë pak raste të cilat kërkojnë ndihmë profesionale, tregon se sa e vështirë është që njerëzit në kulturën tonë të flasin për dhunimin. Kjo ndodhet për shumë arsye. Arsyeja e parë është aspekti kulturologjik i jone, ku dhunimi në një farë forme edhe më tutje të shumë njerëz nuk kuptohet si diçka që ka të bëjë me moralin. E që nuk është e vërtetë se asnjë njeri që ka përjetuar dhunimin nuk e ka kërkuar atë, as nuk e ka dasht, as nuk e ka dëshiruar. Pra është diçka e cila bëhet përkundër dëshirës së personit nga një kriminal i cili e përdor dhunën dhe kërcënimin me jetë për të realizuar një akt të dhunshëm seksual. Për atë arsye edhe kalojnë vite e vite, ndoshta edhe tërë jetën, edhe ata nuk e fitojnë guximin që atë përjetim të rënd traumatik ta ndajnë ose ta flasin me dikën tjetër. Një farë forme është arrit një farë lloj si paktin familje që kjo të bëhet në heshtje, për faktin se
Për te, asaj që e kam përjetu dhunimin si krim ndaj luftës, fatkesisht dhe shëshria një farforme i ka dhunuar njërës dytësore këto viktima për faktin që nuk ka pasur një qasje rehabilituese, pranuese, ose ta pranojnë si krim i luftës, po këtu jenë një etiketu jenë mbyllë, e kanë zhjetë heshtin si formë, mos më pallafaqu me të kalumën e tyne. Ka një farë lloj lëvizje pozitive, një farë formë shoqëria i ka pranu, po mbi gjitha neve na gëzon fakti që tash institucionet e kanë marrë lëvizjen e duhur në raport me njohjen e kësaj dhimbje shoqërore që ka qenë gjatë luftës. Gruaja e cila ka psuar një traumë gjatë luftës, traumë seksuale, domethënë nuk ka arritur që t'ia rrëfej burrit të saj dhe burri më pas ka krijuar një dhunë tjetër sistematike me idenë që diçka po ndodh me trupin e saj. Por në momentin kur ka filluar gruaja të rrëfej burrit të saj, atëherë vetë gjërat kanë filluar që të ndryshojnë. Po mendoj që sa më shumë diskutim dhe kjo çështje të mos mbeten vetëm në nivel të privatësisë apo të një rrëfimi të mbrenshëm të saj, e cila gjatë gjithë kohës të t'i shfaqet nëpërmjet traumave të ndryshme, po thjesht kushdo që do të merren të ardhmen dhe të tashmë lidhur me këtë çështje duhet të merret në mënyrë shumë dimensionale me këtë traumë të cilën gratë e kanë mësuar gjatë luftës. Zakonisht hala problemin prej fillimit. Po në mi thonë dikujnë atë që më kam një problem, nuk ja ku më thonë. E ku marrë dhe më stosën në të nëmi të vetë. Të e bimë pa qitë, më ka sonë. Më ka më shumë. Më ka hekë dhe më stosën për të rrës. Edhe të angoj që të më pasën, pa më kasë. Edhe masi më ka hekë dhe më stosën, më ka pëjmë, ka pëjmë, ka pëjmë mu. Më përndi që shumë këmë pasë krejtë sanët. Burë? Po. Burë nuk ishe interesuar më nda, po ishe interesuar ma shumë e di që shka kanë. Edhe masa ne e këmë thirë dhe e këmë pasë. Ta është mirë një herë, po mi dhe surë që është jo. Ka reagu po dhemë shumë. Që është me diskuturë atë se këtje me jo. Nuk kanë dohë, kanë dohë. I e qatë, në të ki më unë ki kanë, i ki djemët, këtha jo, nuk fullë më shumë. Të që shumë e vetë, kër e shra, të që më duke që e mërë si vetë më vërëjtje për probleme që më këshka këtu, shumë për arraje të një ka bo, presionin që e këmë pausë. Ja nisi me të këtë ishë të avënë. Për dallim prej disa të tjerave që nuk e kishin fatin të mirëkuptohen nga të tjerët, kjo zonjë, nën e tre fëmijëve, pati guximin për t'i treguar bashkëshortit të saj, që në momentin e takimit me të. Bashkëshorti i saj ishte luftari UÇK-s dhe mirëkuptoi gruan shumë mirë dhe e ka përkrahur që nga ai moment e deri më sot, sepse gjëra të tilla ndodhin në luftë. Burri kur i kum dol përpore, i kum treguar. Këna kanë dulë që se këna pritë. Kjo nuk u konë tha, alë vishë për ty. Ju kanë dulë tha të gjitha, e një ku bashkë, kjo ku luftë. Ma ka më përkrejmë në burë, vjehra më ka vëdhej. Dhe ku nuk i ka të regu, veç posë që ta që kime qenë atë. Sa të burë, ma ka më përkrejmë. Përkraja familjarë është e domosdoshme. Natyrisht në qofë se partneri nuk ka mirë kuptim edhe nuk e kupton dhunimin si një akt të dhunshëm pa dëshirën e partnerit, por vazhdimisht e lidh me amoralitetin, atëre normal që ka probleme shumë të mëdha. Pra du të punohet paralelisht me viktimin, me partnerin, me rrethin familjar, nëse është nevoja dhe më gjerë. Në mënyrë që duke shfrytzuar psikoedukimin, tu spjegohet fillimisht se çka është dhunimi. Pse ndodh dhunimi? Personi që ka pasur dhunimin duhet të mbështetet, të përkrahet prej të gjithëve si një viktimë, ndër viktimat erë më të rënda të luftës me një që vjen më njëherë pas vrasjes. Do të thonë vrasja është e para, ndërsa dhunimi vjen si në rendin e dytë se viktimat e luftës. Por nëse një grua ka të vështirë të rrëfehet për traumën e përjetuar nga përdhunimet sistematike nga ushtria, policia, paramilitarët serb, kjo gjë bëhet edhe më e vështirë nëse protagonisti është mashkull. Historikisht, mashkulli shqiptar ka qenë sinonimi të fortit, i dinjitetshëm e i panështruar.
por ky mit thehet në luft, kur si mashkulli edhe femra janë thjesht qenje njerëzore, të thyeshëm para mizorisë. Në shoqëritë patriarkale, gjithmonë autoriteti i burrit konsiderohet si fuqishëm, një autoritet i cili është jo i kontestueshëm, një autoritet i cili shumë pak nështrohet, dhe gjithsesi që mund të jetë një dallim gjinor këtë rast, në kuptimin që kur përdhunohen burrat kanë një ndjeshmëri tjetër në kuptimin e rrëfimit që mund ta kenë ata. Prandaj që relacioni apo qasja që i drejtohet burrave në rrëfimet që duhet të tregojnë ata, duhet të jetë pak më ndjeshme. Tabut kanë ekzistuar dhe ekzistojnë edhe në raport me femrat, po në raport me meshkujt këto tabu janë edhe më të theksuara, për faktin thash se burri rrjedh për një shoqërie ku duhet të jetë për kujdes për familjen, për vetë faktin që ky person ka rritë të denigrohet në prezencë të tjerëve, familjarëve, në atë formë si që ka qenë përdhunimi gjatë luftës. Shumë herë për burrat, realisht, jeta ka pas dimenzionin shumë vështira për të vazhduar ashtu si që ka qenë para luftës, dhe shumë njësa për këtyre që ne i kemë edhe klienta, në gjendje shumë prënë shëndetësore, nuk kanë prosperu njetë, disa s'kanë arritas me kryu familje, nuk kanë arritas me pas fëmijë, që tabut janë shumë ma shumë theksuara, mund them të kjo gjinisë sa te bota tjetër. A ka rënë ndonjëherë me fol për këtë punë me dikën? Jo. Jo. Është i raport që po? A unë në kurs kom deklaru këtë sene, se më ka ardhë për vetë vetës tërk mi kaldru atë fjallë, nuk e kom... Së kom pojnë me kërkan kur heqë. Pa i se cili... Ka dëshirë me fol, po apet ka... Nuk ka gudimin me folit. Që janë të sene që shumë njërë mujnë më ra në konflikte të sene. Se mujnë më bo me gjeshtë qërë që i filoni, këtina që i kam bo, mujnë më prahop. Mlajt, mija tani, mujnë edhe me folë, mija për sakoqe dhe për rrugë, që ti kam do që kjo që kishë kjo, edhe mujnë me ndëgjuë njëri, edhe tani njëri nuk e njën vetin keqë, mujnë më orti, dhe i te keqëja. Edhe kaq shumë vjet pas përfundimit të luftës, as edhe një person i vetëm nuk është dënuar për dhunime seksuale gjatë luftës në Kosovë, edhe pse disa nga ato e kanë njohur ndonjërin prej dhunuesve. Kjo e bën edhe më të rëndë barrën e atyre që e kanë përjetuar këtë krim. Në qoftë se kemi një numër për 20.000 të dhunuarve në Kosovë, nuk kemi asnjë rast i cili është dënuar për të. Kjo e rrit edhe ma të jepër pa shpresën e këtyre viktimave. Sa do pak është një satisfakcion për viktimin kur merë vesh se dhunusi ose kriminelli dhe paktën është dënuar. Dhe me thonë, është një shkarkim emocional. Për faktin se edhe shumica e grave apo edhe burave e kanë zgjedhur një periudhë kohore heshtjen dhe s'kan fol publikisht dhe s'kan mujtë më qatë edhe këtyre institucioneve, kjo e ka forcuar edhe më shumë anën e dhunusit këtej për ta mos marrë dënimin e merituar, edhe po ashtu ka qenë një falloj neglizhenci ndërkombëtare, le të themi, për faktin se drejtësia e vendit, sidomos shkrimet e luftës deri më tani janë trajtuar një periudhë kohore për umikut, pastaj për uleksit shtyllës së veçantë e cila është marrë me krimet e luftës, dhe tani e ka marrë institucionet e Kosovës, kështu që ju bie institucioneve të drejtësisë tani të që trajtojnë këto krime me shpresën ndonjë pejtyre të arrit të përfundojë njërët knashëm, dhe më thonë të amerë dënimin e merituar, edhe ndoshta ky rast mund të shërbej si motiv dhe inkurajim për gratë të cilat kanë përjetuar dhunë seksuale gjatë luftës që të shkojnë dhe dëshmojnë në proces, në vetëm e vetëm për të vënë drejtësia në vetë. Në Kosovë ka raste të cilat pas përdhunimit në luftë nuk kanë gjetur asnjëherë prehje dhe kanë përfunduar me vetvrasje. Nuk ka shifra zyrtare se sa mund të jetë numri i tyre, por dihet se një gjë e tillë ka ndodhur. Së pari, atë stigmën edhe ato presionin e kanë nga familja e ngushtë edhe e gjërë, jo gjitha, po në përgjithësi. Na kemi raste pas luftës që kanë ndodhur vetvrasje, jo vetëm të grave që kanë qenë dhunuara, po ka rast kur edhe burri vret grunë edhe vetën, për shkak të presionit që i bën familja ma e ngushtë edhe ma e gjërë edhe komuniteti ku jeton. Pra, kjo është një indikator që
jo vetëm për ne në Kosovë, po për gjithë botën që është një tabu e madhe të flitet për këtë, fajsohet viktima, nuk mirret si krim ndaj njerëzimit. Pasojat e përjetimeve të tyre, ato i bartin edhe sot, pavarësisht se trajtimi tyre ka filluar atëherë kur ato kanë patur guximin të flasin hapur, vendet, gjësendet, zërat i kthejnë shumë herë prapë në situatën e përjetuar. Nuk janë gjende në furmën e po të shtrinë stunë. Shumë shtirë, kur dollëm, unë pengon muzika, unë pengojnë dorsmat, unë pengojnë zhurma. Shumë diçka me konë, kur fleti ku shumë me dhe me zëvën, një të nalë, dhe më shku me një, të brimë. Kur ti një nga krismet, tonë kur ti një krismet, e di që edhe dalë pe i kontrole. Një dorë së më bodi ku në dalë pe i kontrole. Një ushtorë diku mi po të vishën, unë e më për mu nuk është e jetë e di, a dhe të ju, kam frikë. Kur unë bimë e fletë, së ne krahasaj për shëvëllë burin si burë, po më ndokë se edhe kjo është në gjendjen e dhunimit. Së ne marrë vetë më koncentru për shëmë me që një jetë normali, më pa di shka, po a që kam gjithëherë më shumë të kam dhimë, kam problem, më kujdojnë si skinat shumë të këshia para këtyre së ndalin. E aty ka radhe më ka di këtu borë, së me diçka kanë. Kur dalë më shëtit, ku të ishën stacionat e stacionin e policisë, ato pak që atë më pak shumënja, së punë mi hukë njëri ato, shumënja ka e keqëja në tonë. Trauma ekziston brenda personalitetit i cili e ka përjetuar ngjarjen traumatike. Çdo gjë që ndodh në jetën e përditshme që ja rikujton atë ngjarje traumatike, që mund të jetë një bisedë me dikën apo mund të jetë një e shef një film ose ndëgjon ndonjë ngjarje për dikën tjetër, çkado që e ngacmon atë traumën e cila po them prapë që është brenda personalitetit të tij, në shpirtin e tij, e rikthen memorien në ngjarjen traumatike. Këta persona e që supozohet të jenë rreth 20.000, bartin bartë të madhe që nga përfundimi i luftës. Edhe pse me vonesë, tani më heshtja është thyer. Fushatat e ndryshme dhe institucionalizimi sa do i vonuar, është i mirëse ardhur për këtë kategori të dalë nga lufta e Kosovës. Ata tërë këtë periudhë kanë pasur një shpresë për qasje në drejtësi, rehabilitim, shëndetësi dhe fuqizim ekonomik për ta.